Keto vende gjente pamundura për tu pushtuar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Irani. Ju e dini se jeni një vend jashtëpër kur pseudonimi juaj është Fortesa Iran. Pavarësisht grumbullimit të armiqve të fuqishëm si SHB, Turqia dhe Arabia Saudite, Irani nuk është pushtuar që nga lufta e dytë botërore. Një fuqi prej mbi gjysmë milioni ushtarësh, si dhe 1.658 tanke dhe 137 avion, e bën Iranin mjaft të vështirë për të mundur në një betejë të ashpër. Por ajo që e bën edhe më të vështirë një pushtim potencial është terreni malor i vendit. Topografia e Iranit është e ngjashme me atë të Afganistanit dhe ai vend është ende plot me xhepa të vegjël luftëtarësh terroristë. Qeveria e Iranit ka tashmë 10 bazash raketore nëntokësore dhe pretendon se ato ekzistojnë 500 metra nën çdo qytet dhe provincë të vendit. Një forcë pushtuese do të duhet të nxirrte çdo bazë të veçuar një nga një, një proces i përgjakshëm dhe i pafund. Shumë dyshojnë gjithashtu se programi bërthamor iranian po përdoret për të krijuar armë bërthamore, megjithse marrëveshja bërthamore e Iranit mund të bëjë një farë përparimi në kufizimin e ambicieve bërthamore të vendit. Irani kohët e fundit ka filluar testimin e raketave të afta për të mbajtur një kokë bërthamore. Një mbrojtje bërthamore do ta bënte një pushtim edhe më pak argëtues për çdo që nuk i pëlqen dozat gjigante të helmimit nga rrezatimi. Rusia. Nëse doni të dini se si funksionon zakonisht një pushtim i Rusisë, duhet të shohim Napoleonin ose Hitlerin, dy nga ushtritë më të fuqishme të historisë u futën në Rusi dhe brenda pak vitesh, ato u kthyen përsëri. Qelësi i sigurisë së Rusisë është gjeografia e saj. Është vendi më i madh në botë dhe pjesa më e madhe e asaj toke është e rrethuar nga male ose e mbuluar me më shumë borë se sa ëndra e lagësh të një ariu polar. Gjatë luftës së dytë botërore, ushtria ruse kaloi muaj të tërë duke u tërhequr me dëshirë, duke hequr dorë nga toka sepse e dinin se kjo do t'i linte nazistët të bllokuar dhe të ngrirë deri në vdekje. Ajo funksionoi dhe pushtimi i dështuar u bën një